Po si s'na keni vën një ujë këtu përpara, po e keni bërë dhe mam gjërgës të që të punë. O, drago, po një ujë këtu përpara, s'kishte për ne. Një pik ujë, s'kishte. Edhe ti nuk sot asë një. E më bëshëra. Urdo. Jo. E gjysme të vërtetës, nuk edhe. Pa tjetë, ma shme shumë se gjysma, po. Investimet që po bërë një gjirokastet të tërë po i shikojnë dhe janë të prekshme. Bypassi cili do fillojnë nesër, një kosi ishte parkimi në Toksor që është domos doshmëri për qytetin. Nuk e dim se sa ko do zgjasi dhe urojmë të bëjtë për një kosa sa më të shkurtër. Dhe është dhe kuaj e përshtatshme tani që duhet të bëhet nga që nuk ka një lëvizje të madhe. Por njëkohësisht, këto ndërhyrje që po bëjnë infrastrukturë, po vështirësojnë dhe qarkullimin në pjesën historike të qytetit, jo të bypassin, nuk bëhet fjalë për bypassin, për pedonalin, bëhet fjalë për jashtë qendrës historike. Kur themi qendrë historike, është pazari. Dhe ne me këtë nën kuptojmë si do qarkullojnë njerëzit, automjetet, çfarë sinjalistike do ketë që njerëzit të vinë në për destinacione. Së ndërkohë u tha që kapaciteti i gjirokastrës nga X që ishte në 2013 në 2014 shkoi X Y mos edhe më shumë. Pra, si është menduar të zgjidhet qarkullimi i automjeteve i këmbësorëve dhe i brenda në pjesën e vjetër të qytetit, për historike në kam fjallën. Njëkohësisht, duke parë se në Gjirokastër përveç abandonimeve dhe shtëpit janë lënë jetim, njëkohësisht janë bërë edhe ndërtime, dikush ka shtuar një banjë, dikush ka bërë diçka. Qa ka menduar qeveria se si do adoptojnë këto, ose ndërkohë që po legalizojnë shumë ndërtime, edhe Gjirokastra duhet të adoptohet, duhet të përshtatet aty ku është bërë ndërhyrje në kohët e kaluara. Ose më pas. Po, për këtë të qarkullimit besoj që mund të japi shpjegim kryetari i bashkisë. Po, për këtë dytën prap kryetari i bashkisë mund të thotë diçka lidhur me kërkesën që unë kam bërë prej disa kohësh që të bëj një inventar i godinave që janë deformuar ose që janë edhe ndërtuar si shtesa, si prapashtesa ose si jo thjesht shtesa, prapashtesa të një godine të vjetër, po dhe si një shtesë diku midis dy godina të vjetra ose në një rrugë të vjetër. Dhe mbasi të bëhet ky inventar të konceptohen ndërhyrje të thjeshta që i fusin në gjuhën arkitektonike të gjithë ansamblit. Nuk e di ku jemi me këtë projekt, por besoj që kjo është rruga dhe ne këtë do të financojmë si pas mundësive që do t'jenë për të mos lënë që këto zhurmat vizuale që krijohen nga këto lloj shtesash ta cënojnë atë harmoninë e përgjithshme që ka ansambli historik. Faleminderit Drago. Unë do të falenderoj